me partitë e vogla por tradicionale. Tashmë që kanë qenë gjithmonë në koalicion, qoftë me të majtën, qoftë me të djathtën, kanë lëvizur majtas djathtas në interesat të tyre, por kanë qenë prezente, qoftë edhe me një deputet vetëm në parlament. Do të keni i përfshini, do të keni pjesë të koalicionit dhe të bashkëpunimit tuaj? Do duhet parë, pse dhe aty ka nuanca. Ka njerëz se cilët janë në hetim nga SPAK-u, që në një farë mënyrë nuk dallojnë shumë nga partitë e vjetra, nga partitë e mëdha, janë thjesht partitë mëdha pak më të vogla. Ka edhe njerëz që për cilët unë kam respekt, do të them, për shkak sepse kanë treguar një lloj integriteti, dhe të paktën nuk janë as përfshirë, as akuzuar, as hetuar, madje as përfolur për korrupsion. Kështu që dhe aty do duhet parë. Ajo që është e rëndësishme është që baza duhet të jetë të rinjt përballë të vjetërve dhe kështu si ofertë politike. Pa dyshim që kjo nuk do thotë që ne do përjashtojmë qoftë votues të vjetër, qoftë aktorë të vjetër, por e rëndësishme është dhe vija ndarëse do të jetë njerëz që cilët nuk i kanë vjedhur, nuk ja fut dorën gjithë në shqiptarë, sepse nëse ne bëhemi bashkë me njerëz që kanë vjedh shqiptarët apo Shqipërinë, atëherë e qartë. Ende herët për të folur, por natyrisht që programi ekonomik do të ketë në qendër regjimin e taksave, besoj. Dhe këtu do të jeni dakord se do të jeni si një koalicion apo keni një ide se si do të jetë ekonomia, programi ekonomik i juaj në vijat përgjithshme? Ka një linjë që unë besoj që na bashkon të tre aktorë kryesorë që po flasim. Sot ka një sistem taksimi absolutisht kriminal. Pra ata që quhen investitor strategjik paguajnë zero tatim në fitim. Shtresa e mesme, profesionistët e lirë paguajnë 15-25% tatim në fitim. Ata që punojnë me kod plot, paguajnë përveç sigurimeve shoqërore, sigurimeve shëndetësore, paguajnë 15-24-25% për çdo tatim, për çdo para që hyn. TVSH-ja, kur blen bukën një pensionist, paguan 20% TVSH. Po të shkosh ke këto hotelet speciale që kanë marrë gjithë breakdating, ata paguajnë 6% TVSH. Pra, kjo duhet përmbysur. Këta duhet paguajnë më shumë, sëpse kanë më shumë para, kanë përfitu më shumë nga shoqëria. Shtresa e mesme të duhet paguaj më pak, sëpse i jep më shumë shoqëris, kontribon më shumë, dhe është para e merituar me punë, dhe ne duhet ta stimulojmë dhe e inkurajojmë, dhe e dyta, ne duhet të zerojmë taksën e ushqimeve. Ka shumë vende që e kanë, për shembull Britania. Unë në Britani kam jetuar për 10 vjet, kur shkoja në supermarket, paguaja më pak se në Shqipëri. Ndërkohë që në Britani 13.000 pound në vit ti je i varfër. Pra deri në 13.000 pound ti paguat zero taksa, zero tatime sepse je i varfër. Në Shqipëri ajo është rrog dy fishi rrogës pesatare. E qa. Pra pse? Sepse atje përveç ushqimeve subvencionohen, është TVSH-ja zero. Ne kemi 20% TVSH, pra ne taksojmë. Pra do taksoni, e qartë, do të zeroni taksimin e ushqimit, natyrisht për një fash apo për gjithë. Atëherë, domethënë, këto janë ato ide që ne do duam të çojmë përpara dhe kur të hyjmë në parlament do t'i kushtozojmë. Çdo lloj bashkëpunimi me këdo majorancë të atje, me ato ide që ne do t'i dalim qytetarëve për t'i kërkuar votën.